është kremtuar sot në kishën ortodokse Apostull Pavli Shënasti në Durrës, e diela pas Theofanis, pagëzimi i Zotit Jezu Krisht. Dita e sotme, për besimtarët ortodoks, quhet e diela pas Theofanis, ose pas ujit të bekuar. Perikopeja ungjillore, që sot u lexua në kishat ortodokse, përcjell një mesazh të rëndësishëm, shpirtëror për besimtarët ortodoks. Vende të ndryshme, shpeshherë të parëndësishme për njerëzit, në ndritën e ungjillit dhe të besimit bëhen të rëndësishme. Betlehemi, nga një qytet i vogël, u bë qyteti ku lindi Jezu Krishti dhe fama e tij u përhap në mbar botën. Gjithashtu, ardhja e Jezu Krishtit në krainat e Izraelit dhe besimi i njerëzve tek Zoti i kthen këto krajina në vende të bekuara, se prejandej Zoti Jezu Krisht nisi misionin e tij shpëtimtar dhe ajo krainë sheh dritën që largon çdo hije të mëkatit, dyshimit dhe humbjes. Besimi në Perëndin i bën njerëzit jo vetëm të pastrojnë dhe shenjtërojnë veten e tyre, por dhe vendin ku jetojnë. Ungjilli i sotëm i jep dhe mesazhin tjetër se ndryshimi i njerëzit lidhet me procesin e pendimit. Pendimi është vendimi i parë që njeriu fillon të kuptojë gjendjen e tij dhe ai ndjen nevojë për ndryshim. Ndryshimi bëhet i plot ku njeriu gjen ullën dhe pikën e duhur të referimit. Pikat e referimit në botë janë të shumta, por pika e referimit e pandryshuar në të gjithë historinë njerëzore mbetet Perëndia. Është shpëtimtari, Zoti Jezu Krisht, i cili u trupëzua duke marrë trupa njerëzor, duke u pagzuar, vuajtjet vdekur dhe duke u ngjallur për qenjet njerëzore. Zoti Jezu i Krisht në çdo moment i tregon qenjes njerëzore se dashuria nuk mbetet në kornizën e ndjenjes, ides apo fantazis, por është realitet, është dashuri praktike, plot jetë e gëzim. Krishti është pika e referimit për besimtarët e krishter ortodoks që orienton dhe shenjtëron njeriun, ambientin rreth tij, botën, hapësirën dhe qenien e tij.